gjithë ju që sa po keni ardhur, mund të bëni edhe support të kanali me like dhe subscriber, vetëm me 2 herë duhet shtypur butonin ose ekranin, vetëm 2 herë ta shtypni edhe na vin like-et, sa më shumë like, aq më shumë shpërndahet live-i dhe ka mundësi sa më shumë njerëz ta shohin këto pamje të mrekullueshme. Pikërisht në kalaja e Beratit. E më në fund në ka ardhe një like tjetër, support with like, shumë e rëndësishme, na duhen faktën vemi 10 like tani për momentin, që të shpëndajt sa më shumë kjo video live. Jemi drejt për drejt nga kalaja 2400 vjeçare plus. Edhe një top këtu. Kemi dalë në pjesën Hello everybody from Berat, Albania. Support with like and subscriber. We are live from Albania. Lucky time I have been there. And do you like? Support with like and subscriber. Vetëm 2 like për këto pamje të mrekullueshme nga Berati, nga kalaja. Ka dhe mundësi të gjithë juve që nuk e keni parë. Tu jemi në hyrjen e kalas. Shifeni çfarë bëhet. Kemi edhe muzikë popullore. Pikërisht në hyrja e kalas së Beratit me pamje të drejtë për drejtë në Albania TV. Gjithë ju që sa po keni ardhur, mos harroni të bëni like dhe subscriber. Like-et i keni kollajt. 2 goditje mbi ekran dhe vin. Ose pse gjeni aty, keni në krah të djathtë, keni 3 pika të ekranit tuaj të shtypni dhe na suportoni. Në 10-2 veta online, vetëm 2 veta a kanë supportuar me like. Më shumë të se më në shkej.